Box Club Shkëndija No Limit të shtunën do të organizoj turne në box me qëllim humanitar. Si pas drejtuesve të këti klubit të tovar, qëllimi organizimit të këti turneu është me karakter humanitar për fatkecin e cila i preku vlezërit dhe motrat në Shqipëri. Nga ky klub informuan se të gjithë mjetet financiare që do të mblidhen, do të dërgohen tek familjet e prekura nga tërmeti. Turneu humanitar do të mbahet me datë 14 dhjetor, dita e shtunë, tek shkolla e mesme gjimnazit e Tovës Kiril Peqinovic, me fillim në ora 14. Shtetet pjesëmarrëse do të jenë Maqedonia, Kosova, Shqipëria dhe Mali i Zi.